Po në familjen e babait Marina, si të pritën? Më pritën shumë mirë. Ata doni që ta martonin djalin e tyre, a i kishë gjetur diko dhe shumë bukur. Erdi Marina? Nuk i kisha bërë 19 vjeqë, 18 vjeqë isha. Edhe në të njëjtë kohë edhe punoja si mësuse. Ku? Në një fshat të largët, mund të them, dërsnik që e fshati. Viti parë i punësime atje ka qënë. Me çfarë shkoje? Shkoja me urbane, ishin urbanet e punëtorve që punoni në fermë. Ndërkohë, si shkon të mërdhënje bashkëshortore? Realisht ka qënë me debate, sepse unë brenda me e filova të hapsyt për të shfarë kisha bërë, edhe në të njëtën ko prisja shumë edhe nga pala tjetër që të ndërgjegjësoj dhe doja prisja shumë për ti. Kemi pasur debate të shumëta, si që mund të ketë çdo çift, nuk ishin të këndshme shumë raste dhe ato raste mendoj, jo mendoj, por shpesh më të shoni në mendimin që okej, në qoftë se nuk do shkonte, unë në ndasha, edhe pse isha bërë me fëmi. E mendoje ndarjen? E mendoja që atërë. Po aji? Aji, me të vetën u mundua që të hyri në një punë, sigurisht që edhe aji më ka dashur, por karakteri i ti ishte aji që ishte. Dhe unë e mësuar nga i familje që isha mësuar me punë, me një familje të rregullt, me besim të njëri tjetri, me mirësi, me pozitivitet, shpesh nuk e gjeja vete. Si u ndave? Erdi një situatë e tillë që ndodhi edhe ndarja, sepse ishte një nga çunat më çapkën se ç'duhet në Korçë, dhe kishte edhe shok të vetët. Kjo gjë i çoi në një tragjedi shumë të madhe, sepse ishin grupe çunash që konkuronin me njëri tjetrin kush ishte më i fort, dhe ndodhi që shokun e ngushtë ishit e vranë. Pastaj filloi një tjetër stuhi, më thonë që ishte goxha i madhe dhe për atë kohë, hetime, gjyqe, mes gjyqeve që zgjatën shumë. Ti ke qënë me të gjitha saj kohen, pa? Unë kam qënë, po. Isha me vajzën, jetoja në të njëjtën shtëpi me prindrit e ti. Ndërkohë që bëshin gjyqet, ishe prezente? Në gjyqin e parë që u bëu, më duket mas 6 muesh. Dhe e mbaj mend që kur është bërë gjyqi, ka qënë absolutisht i gjithë qyteti para gjykatës. Pse? Ishin kurios të shikonin çunat kur dilin, i nxirin nga makinat policisë dhe hyrin për në gjyq, ishin kurios çfarë ndodhte, familjarë të afërm, sepse ishin shumë çuna që u përzien në këtë gjë dhe kishte plot shoqëri të afërm, familjet e tyre. Në cilë ishte momenti që ti the boll, dhe si e bëre këtë veprim, çfarë bëre, ike tek prindrit, drejtë në Korçë, vajte në Tiranë? Prindrit ishim me mendimin që unë të kthesha. Tek ata. Por unë isha vendosur që do i dilja ball vetë çdo gjëja. Që ja ke dalë, për derisa je kjo që je sot. Po si? Mendoj që po, dhe jam krenare, nuk jam krenare. Nuk është fajt të gabosh, është fajt të rish në gabim. Ndo shta fali natyres ime. Qëfar natyre e ti? Sepse me gjithë këto që ke kaluar, të të shosh, thua Eli, natyre e brisht, për cila je ti në të vërtet? Jam ajo që ja kam dal e vetme në jetë, jam munduar të bëjmë më të miren për fëmijën tim. I ke folur me Marina në këtë gjë? I ke treguar të gjitha? Jo të gjitha, por disa pika kryesore, po.
Jo se i kam ruajtur, po kam, i kam treguar sa kam menduar që duhet të di. Dhe edhe Marina ka ato kujtimet e veta nga fëmijëria. Gjyqet vazhduan goxha në fakt një vit e gjysëm dhe mbasi u bën të gjitha përpjekjet edhe për të ulur dënimin, derisa u dha dënimi fundit dhe përcaktuan dhe burgun ku do vuan të dënimin. Atje kam shkuar me vajzën dhe i kam thënë që unë do të bëj ndarjen. Nuk ka pasur në një kundështim. Dhe unë kam parë jetën time. Vazhdoja punën, vajzën e kisha në çerdhe, kisha probleme financiare, sepse mora një apartament, jo mora, po ma dhanë, në atë kohë ishte ligj që kur divorcoheshe, të jepni një banesë, shteti. Vazhdoja punën si mësuese në fshat? E vazhdoja. Dhe për kur të hapën dyert si artiste? Të gjitha të gjërat që ndodhin nuk i dinte në atë kohë, si dinte askush, po edhe tani ndoshta kanë kaluar kohë dhe i tregoj po njerëz dhe shumë të afër në një ngjarje që kanë ndodhur. Edhe kështu ardhit.